Mirëmbrëma të nderuar ndjekës të Federatës Shqiptare të Volejbollit në rrjetin social Facebook. Jemi drejtpërsëdrejti nga palestra e lojërave me dorë këtu në Farkë për të transmetuar drejtpërsëdrejti ndeshjen e katërt finale në volejboll për femra e vlefshme për titullin kampion midis Tiranës dhe Pogradecit. Tirana vjen mbas një fitoreje në Pogradec me rezultatin 3-2 dhe ka çuar serinë e ndeshjeve 2-1. Nëse Tirana sot arrin të fitojë, mund të shpallet kampione. Nëse Pogradeci e barazon serinë e ndeshjeve në 2-2, kjo finale do shkojë në një ndeshje të fundit në Pogradec ditën e hënë për të vulosur dhe cili do të jetë ekipi kampion për këtë sezon 2025-2026 në volejboll për femra. Dy gjyqtarët e takimit janë Tedi Zguri i kategorisë së parë dhe Ardit Nurja po ashtu i kategorisë së parë. Dy formacionet e ekipeve janë Stanford, Kodra, Kalludra, Olivera da Silva, Paula Gjata dhe libero ekipit të Pogradecit, Angela Mehmeti, trajneri i ekipit të Pogradecit, Besnik Lisha. Tirana është me këtë formacion, Nigma Tulina, Malaj, Korkmaz, Brao, Stërmilla dhe Garcia Povea. Libero e ekipit të Tiranës, Fagu, trajneri i ekipit të Tiranës, Adrian Gorenza. Bëhemi gati për të nisur ky ekip, ky takim final. Kemi dhe një risi sot në këtë finale, mund të përdoret dhe sistemi challenge për të dyja ekipet, si për Tiranën ashtu edhe për Pogradecin, një risi e re në volejbollin shqiptar, godet shërbimin Nigmatulina, pret atje Johnson, Mban në lojë Tirana, godet Marsia Povea, organizon sulmin libero Mehmeti, Johnson sulmon dhe pika e parë e këtij takimi shkon Pogradecit. Kalludra godet shërbimin, pret Bravo, sulmon Garcia Povea dhe sulmi i saj ngel në rrjetë, pika e dytë për Pogradecin. Godet shërbimin Kalludra, pret, bravo mirë, sulmon në tre, shpejt, Stërmilla dhe pika e parë për Tiranën. Godet Bravo shërbimin, pret Stanford mirë, Bajraktarevic organizon sulmin, godet 6, tap në qendër shpejt, por i ngel në rrjetë sulmi Gjatës, barazohet rezultati 2 me 2. Bravo, vazhdon në shërbim për Tiranën, Stanford pret mirë, Bajraktarevic organizon sulmin, Kodra ngec se mban në lojë, blloku i Tiranës, por Kodra gabon në atë mbajtje topi në lojë, e prek dy herë. 3 me 2 rezultati për Tiranën. Vazhdon Bravo në shërbim dhe është jashtë. Shërbimi Bravos. Godet Kodra shërbimin. Pret bravo mirë, Nigmatulina organizon sulmin me Stërmilla në qendër që ngec, e mban Bajraktarevic në lojë Johnson dhe me bllokun e Tiranës merr pikën e katërt për Pogradecin. Vazhdon Kodra në shërbim për Pogradecin. Pret bravo mirë, Nigmatulina organizon sulmin, Stërmilla në tre shpejt. Pika e barazimit për Tiranën, 4 me 4. Stërmilla godet shërbimin, pret Johnson mirë, Bajraktarevic e mban në lojë, e ngec Johnson, e mban Mehmeti, e kalon Stanford, organizohet përsëri Tirana në sulm, Nigmatulina në tre shpejt me Malajn, dhe është jashtë sulmi në qendër i Malajt. Johnson godet shërbimin. Nuk pret mirë Korkmaz, bravo, pason për Korkmaz, e mban Johnson atë sulm. Stanford ngec ajo, Korkmaz e mban në lojë, organizon sulmin me Garcia Povean, Nigmatulina e mban në lojë Garcia Povea. Këtë radhë sulmon Korkmaz. Dhe është jashtë sulmi diagonali Korkmaz. Pika e 6 për Pogradecin. Godet shërbimin Johnson. Pret bravo mirë Nigmatulina organizon sulmin, sulmon Korkmaz një diagonale që e pret Mehmeti. Sulmon Pogradeci me Stanford, mban në lojë bravo. Korkmaz sulmon diagonal përsëri dhe këtë radhë është e saktë në atë sulm Korkmaz 6 me 5 për Pogradecin. Garcia Povea godet shërbimin, pret Johnson, Bajraktarevic, Stanford sulmon dhe është jashtë sulmi në fundore i Stanford. Barazohet rezultati 6 me 6. Godet shërbimin Garcia Povea, Stanford e mban në lojë, Bajraktarevic e kalon Kodra, Fagu, Nigmatulina, sulmon Korkmaz, pret Mehmeti, organizon sulmin Bajraktarevic, Stanford ngec, Korkmaz e mban në lojë, me Malajn luan shpejt Nigmatulina që nuk e ka mirë topin e ngec, e mban në lojë Pogradeci me Gjatën, sulmon Tirana përsëri me Korkmaz dhe nuk arrin këtë radhë libero Mehmeti ta mbajë në lojë, pika e 7 për Tiranën, 7 me 6. Godet shërbimin Garcia Povea, pret Stanford, Bajraktarevic, në trafsh me Gjatën që e ngec, e mban Tirana, ngec përsëri Gjata, e mban Nigmatulina, sulmon Korkmaz, bllokohet, përsëri Tirana, sulmon me organizatorin Nigmatulina, mban në lojë Pogradeci, sulmon Kodra nga vija e dytë dhe merr pikën e barazimit me bllokun jashtë të Tiranës, 7 me 7. Gjata godet shërbimin, nuk pret mirë atë top të parë, Korkmaz ikën nga kontrolli dhe është pikë direkt nga shërbimi e Gjatës. Godet shërbimin Gjata, Fagu pret mirë Nigmatulina, sulmon Korkmaz, diagonale saj. Nuk e mban dot në lojë Gjata, barazohet rezultati 8 me 8. Korkmaz godet shërbimin, pret Johnson mirë, Bajraktarevic organizon sulmin me një sulm në qendër mbas koke me Kalludrën. Pika e 9 për Pogradecin. Godet shërbimin Bajraktarevic, nuk pret mirë Korkmaz, dhe mban në lojë Garcia Povea e kalon Bravo, organizohet Pogradeci në sulm. Bajraktarevic, Stanford, bllokohet dhe është jashtë blloku i Tiranës. Pika e 10 për Pogradecin, 10 me 8. Godet shërbimin Bajraktarevic, Pragu pret mirë, sulmon Malaj në qendër, e mban në lojë Johnson. Sulmon Stanford, e mban në lojë Fagu, organizohet përsëri Tirana ngec. Nigmatulina e mban në lojë Pogradeci, sulmon përsëri me Malajn në qendër dhe bllokohet. Pika e 11 për Pogradecin, 11 me 8. Dhe merr pushim në këtë momente trajneri Gorenza për Tiranën, pushimi i parë në këtë set të parë, 11 me 8 rezultati për Pogradecin. Bëhemi gati për të nisur loja mbas pushimit të Tiranës. Bajraktarevic godet shërbimin, organizon sulmin Nigmatulina, Bravo, sulmon. Sulm drejt i Bravos që ka prekur bllokun e Pogradecit. Pika e 9 për Tiranën. Godet shërbimin Malaj, pret Johnson mirë, Bajraktarevic, sulmon Kodra, bllokohet, sulmon Kalludra dhe pika e 12 për Pogradecin në atë ngecje të Kalludrës. Dhe kërkon challenge aty ekipi i Tiranës për prekje rrjete të Kalludrës në atë ngecje. Të shohim se ç'do të nxjerrë kërkesa e Tiranës për këtë prekje rrjete të Kalludrës, a se ka prekur apo jo. Dhe të shohim ç'do tregojë video challenge nga pamjet që ka arbitri nuk ka prekje rrjete të Kalludrës në atë ngecje dhe pika e 12 për Pogradecin. Video challenge e tregon që nuk ka prekje rrjete në atë top të ngecur. Vazhdon Stanford në shërbim. Bravo, nuk pret mirë Fagu e mban në lojë. Korkmaz e kalon. Organizohet në sulm Pogradeci, Kodra, Korkmaz nuk arrin dot ta kontrollojë atë sulm të Kodrës nga pozicioni 2 Korkmaz. Pika e 13 për Pogradecin. Godet shërbimin Stanford, Korkmaz, Nigmatulina pason për Brown, ngec e mban Johnson e ngec dhe Kodra organizohet Tirana. Stërmilla pret në mbrojtje Bajraktarevic sulmon Kodra, pret Fagu. Nigmatulina ngec dhe ajo e mban Bajraktarevic në lojë. Sulmon përsëri Kodra, pret Korkmaz. E kalon topin Korkmaz në fushën e Pogradecit që ai top i saj përfundon jashtë. Pika e 14 për Pogradecin. Ndërrim tek Tirana, del nga loja Korkmaz, hyn në lojë Kole me numrin 1, Dhimitra Kole hyn në lojë për Tiranën. Godet Stanford shërbimin, pret bravo mirë, organizohet Tirana nga vija e dytë, Garcia Povea, e mban në lojë Kodra, Sulmon Johnson që tenton atë diagonale, por i ngel në rrjetë. Pika e 10 për Tiranën. Nigmatulina godet shërbimin, mban në lojë Mehmeti, sulmon Johnson, shmang bllokun e Tiranës dhe pika e 15 për Pogradecin. Godet shërbimin Kalludra, pret, jo mirë Bravo, e mban Kole në lojë, pason për te Bravo, ajo sulmon Bravo, bllokohet dhe pika 16 për Pogradecin, 16 me 10 në këto momente rezultati. Merr pushimin e dytë trajneri Gorenza për këtë set të parë për ekipin e tij të Tiranës, rezultati 16 me 10 për Pogradecin. Gati për të rinisur loja mbas pushimit të Tiranës. Vazhdon Kalludra në shërbim. Pret Fagu mirë Nigmatulina, sulmon Stërmilla. Pret Kalludra në mbrojtje, por nuk arrin dot ta mbajë në lojë. Johnson. Pika e 11 për Tiranën. Ndërrim tek Tirana, del nga loja Kole, hyn në lojë Korkmaz. Godet shërbimin, bravo, organizohet Pogradeci në sulm dhe shpejt në qendër me Gjatën, organizatorja Bajraktarevic, 17-11. Godet Kodra shërbimin, pret bravo. Sulmon Korkmaz, mban në lojë Mehmeti. Sulmon Johnson, pret Fagu, organizohet Tirana, përsëri në qendër me Stërmillën, po arrin ta mbajnë lojtarët e Pogradecit në lojë që e kalojnë topin në fushën e Tiranës. Garcia Povea sulmon mbi drejt, bllokohet nga Johnson. Dhe pika e 18 për Pogradecin. Godet shërbimin Kodra Pret Bravo Nigmatulina Sulmon Tribuck E mban në lojë Stanford Sulmon Kodra nga vija e dytë Pret Fagu Edhe Bravo sulmon nga vija e dytë më saktë ngec E mban në lojë Baraktarevic Johnson në fundore Mban në lojë Bravo Sulmon Korkmaz, bllokohet, e kalon topin në fushën e Pogradecit, sulmon direkt Baraktarevic dhe pika e 19 për Pogradecin, 19-11. Godet Kodra shërbimin dhe ace direkt nga shërbimi i Kodrës, pika 20 për Pogradecin. Dhe përsëri pikë për Pogradecin, pika e 21, 21, 11. Sulmon direkt Johnson në atë top të lirë që po vinte nga ekipi i Tiranës. Vazhdon Kodra në shërbim për Pogradecin. Ace direkt nga shërbimi përsëri i Kodrës. 22-11. Janë gati 3 ace rresht nga shërbimi të Kodrës. Njëra përfitoi Johnson në atë sulm, dy të tjerat i ka bërë ace ajo. Kodra përsëri dhe këtë radhë shërbimi ngel në rrjetë. 22-12. Stërmilla godet shërbimin, e pret mirë Stanford organizon sulmin Baraktarevic, Johnson sulmon. Pika e 13 për Tiranën, diagonalja e saj është jashtë e Johnson. Godet Stërmilla shërbimin, nuk pret mirë, Stanford e mban Baraktarevic, Kodra sulmon nga vija e dytë pret Stërmilla, e ngec Nigmatulina, Johnson bllokohet nga blloku i Tiranës në atë sulm diagonal. Pika e 14 për Tiranën. Ka kërkuar dhe Pogradeci një video check për shkak se organizatorja Nigmatulina pretendoi që ka ngecur topin nga vija e dytë mbi nivelin e rrjetës të shohim se çfarë do të tregojë challenge-i. Tribuck godet shërbimin, Stanford, Baraktarevic, e kalon Kodra atë top, organizohet Tirana, Trehapësh me Malajn që bllokohet nga Gjata, ai trehapësh. me Malajn e organizatores Nigmatulina, pika e 24 për Pogradecin. 24-16. Gjata godet shërbimin, pret Brau, Nigmatulina, Malaj ngec. Baraktarevic nuk e mban dot në lojë atë ngecje të Malajt dhe pika 17 për Tiranën. Korkmaz godet shërbimin, pret Stanford mirë, Baraktarevic, sulmon nga vija e dytë, Johnson dhe pika e 25 për Pogradecin dhe këtu mbaron seti i parë 25-17 për Pogradecin dhe gjendja e seteve shkon 1-0 për Pogradecin. Nigmatulina, bravo. Mehmeti, kalon Johnson, Nigmatulina, Stërmilla dhe pika e dytë për Tiranën. Bravo godet shërbimin, pret Mehmeti, Kodra, pret Nigmatulina, bravo. Tribiuk sulmon e mban Bajraktarevic. Johnson bllokohet. Përsëri Johnson mban Fagu në lojë. Stërmilla ngec, e mban Bajraktarevic, jo Kodra. 3 me 0 për Tiranën. Godet Bravo. Mehmeti. Johnson, diagonale e saktë e Johnson. Pika e parë për Pogradecin. Godet shërbimin Kalludra. Pret Bravo. Nigmatulina. Tribiuk bllokohet. E kalon Stërmilla. Organizohet Pogradeci në sulm. Kodra bllokohet nga Korkmaz dhe pika e katërt për Tiranën. Dhe kanë kërkuar përsëri challenge lojtarët e Pogradecit. Të shohim çfarë kanë kërkuar. Të shohim ç'kanë kërkuar për prekje rrjete të sulmit. Të bllokut të Tiranës kanë kërkuar prekje të bllokut. Pika është për Tiranën, 4 me 1. Nuk kanë prekur rrjetën lojtarët e Tiranës në bllok në atë sulm të Kodrës. Godet shërbimin Stërmilla, Johnson nuk pret mirë e mban Kodra. E kalon Stanford, organizohet Tirana në sulm. Me Korkmaz që është jashtë sulmi i saj i shpejt. Pika e dytë për Pogradecin. Tentoi atë top të shpejt, Korkmaz po e humbet e çon jashtë. Godet Kodra shërbimin, pret Bravo, Nigmatulina organizon sulmin me Malajn që bllokohet e mban Malaj, organizohet përsëri Tirana, Korkmaz bllokohet nga Gjata në bllok, pika e tretë për Pogradecin. Godet shërbimin Kodra, i ngel në rrjetë shërbimi Kodrës. Godet Tribiuk shërbimin, Mehmeti, Johnson sulmon, mban në lojë Bravo, organizon Tirana, ngec, Malaj, sulmon përsëri Johnson dhe pika e katërt për Pogradecin, nuk e mban dot në lojë Tribiuk, atë sulm të Johnson. Godet Johnson shërbimin, pret Korkmaz, Fagu pason për vijën e dytë për Brown, pret Kodra. E kalon Stanford, organizohet Tirana, Nigmatulina, Korkmaz, e mban Mehmeti. Stanford, sulm i saktë sa shmang bllokun e Tiranës dhe barazon rezultatin 5 me 5. Godet shërbimin Johnson e gabon ajo. I ngel në rrjetë shërbimi Johnson. Korkmaz godet shërbimin. Mban në lojë Mehmeti. Sulmon Stanford. Pret Fagu mbrapa në mbrojtje. Bravo! Nuk pret atë sulm të Braos, Kodra në mbrojtje. Pika 7 për Tiranën, 7 me 5. Godet Korkmaz shërbimin, pret Mehmeti, Kodra pason për Stanford, mban në lojë Fagu, Nigmatulina, Mala e ngec. Ngec përsëri Mala e mban pa Gjata, sulmon Kodra. Përsëri Nigmatulina, pason për Brown, bllokohet ajo. Sulmon Bravo, sulm diagonal, shmang bllokun. Pika e 8 për Tiranën. Godet shërbimin Korkmaz, Stanford organizon lojën, Bajraktarevic, Stanford sulmon, Fagu pret, Mala e ngec ajo dhe pika e 9 për Tiranën. Merr pushim në këto momente trajneri Lisha për Pogradecin. Vazhdon loja mbas pushimit të Pogradecit, Korkmaz godet shërbimin, pret mirë Mehmeti, trapsh me Gjatën një Bajraktarevic, pret Tribiuk. Gec Bravo, Fagu e mban në lojë. Përsëri sulmon Bravo, pret Stanford. Sulmon Stanford dhe pika e 6 për Pogradecin me sulmin e Stanford. Godet shërbimin Gjata, pret Bravo, sulmon vetë ajo, pret Gjata, sulmon Stanford, bllokohet, e mbajnë lojtarët e Pogradecit e kalon Kodra. Nigmatulina me Malajn, shpejt në tresh. Pika e 10 për Tiranën, 10 me 6. Godet shërbimin Malaj, e gabon ajo, i ngel në rrjetë shërbimi Malajt. Bajraktarevic godet shërbimin, pret bravo mirë, Nigmatulina, bravo ngec dhe pika e 11 për Tiranën nuk shkon dot. Ta kapë atë top mas bllokut Bajraktarevic. Godet shërbimin Nigmatulina, pret Johnson, sulmon Kalludra, e mban në lojë Bravo, organizohet Pogradeci, ngec aty Stanford, por blloku i Tiranës është jashtë, pika e 8 për Pogradecin. Godet shërbimin Stanford. Pason bravo për Tribyk e kalon me gisht ajo e mban në lojë. God ngec dhe Kodra të organizohet Tirana. Tribyk sulmon, pret Mehmeti. Sulmon dhe Johnson, diagonale e saj që shmang bllokun e Tiranës, pika e 9 për Pogradecin. Stanford nuk pret mirë Korkmaz atë top parë, mban bravo në lojë, e kalon Fagu, organizohet Pogradeci në sulm. Sulmon Johnson dhe pika e 10 për Pogradecin. Luan me bllokun e Tiranës aty Johnson. Bravo, pret me topin e parë, sulmon vetë ajo, pret Bajraktarevic atë diagonale të Bravos, organizohet përsëri Tirana me Bravon që sulmon, pret Mehmeti. Kodra e kalon topin, Tirana organizohet përsëri në sulm, Tribyk dhe pika e 12 për Tiranën. Johnson vi drejt shmang bllokun e Tribyk. Pika 11 për Pogradecin, një sulm i shpejtë i Johnson që nuk arrin dot ta mbajë në lojë Nigmatulina. Dhe përsëri pikë për Pogradecin, barazohet rezultati 12-12. Është ace direkt nga shërbimi i Kalludrës. Godet përsëri shërbimin Kalludra, nuk e pret mirë Fagu, e mban Bravo në lojë, e kalon vetë Fagu. Organizohet Pogradeci në sulm me Gjatën që bllokohet, Stanford e mban në lojë. Johnson pret Korkmaz. Bravo sulmon nga vija e dytë, e pret Kalludra. Sulmon Johnson dhe nuk arrin dot ta mbajë atë top në fundore Bravo të Johnson. Pogradeci kalon në avantazh 13-12. Nigmatulina, sulmon Korkmaz, vi drejt, pika e barazimit, 13-13. Godet Stërmilla shërbimin, pret Stanford, sulmon Kodra, e mban në lojë Tirana, sulmon Korkmaz, e mban në lojë Baraktarevic, e kalon Stanford, organizohet Tirana përsëri në sulm, shkallë me Tribiuk, e organizatores Nigmatulina dhe Tirana kalon në avantazh 14-13. E kalon topin Johnson e pret Korkmaz, Nigmatulina pason tek ajo, sulmon Korkmaz, pret Stanford, ngec, Malaj, Pogradeci organizon sulmin, Johnson pret Nigmatulina, Bravo, pason për Tribiuk, diagonale saj pret Baraktarevic. Kodra dhe pika e barazimit për Pogradecin 14-14. Kodra luan me bllokun jashtë të Tiranës. Sulmon Kodra, Fagu pret mirë, Nigmatulina, Tribiuk sulmon, e mban Mehmeti në lojë. E kalon Stanford, organizoi Tirana në sulm përsëri, Korkmaz dhe është jashtë. Sulmi i Korkmaz, 15-14 Pogradeci. Kodra godet shërbimin, pret mirë Fagu, sulmon Korkmaz, dhe këtë radhë sulmi i saj është i saktë, barazohet rezultati 15-15. Godet Tribiuk shërbimin e gabon ajo. Pika e 16 për Pogradecin, ndërrim tek Pogradeci, del nga loja Johnson, hyn në lojë Agolli. Godet Agolli shërbimin, pret Korkmaz mirë, ngec vetë ajo Kodra mban në lojë, Sul ngec dhe Stanford, Tribiuk e mban në lojë, sulmon Korkmaz dhe brenda topit në vijë drejt i Korkmaz. Barazohet rezultati 16-16. Ndërrim tek Pogradeci, del nga loja Agolli, hyn përsëri në lojë Johnson. Godet shërbimin Korkmaz, pa Mehmeti pret mirë, sulmon Stanford, pret Korkmaz, Nigmatulina, Malaj dhe sulmi i saktë në qendër i Malajt, pika 17 për Tiranën. Godet Korkmaz shërbimin, pret Mehmeti, ngec Bajraktarevic e mban në lojë Fagu, sulmon Bravo, më saktë dhe ajo ngec. Bravo, bllokohet, e mban Nigmatulina e kalon Tribiuk. Organizohet Pogradeci, Stanford, sulm me vetëm bllokun e Nigmatulinës, si Stanford, diagonal, barazohet rezultati 17-17. Godet shërbimin Gjata, pret Korkmaz, Nigmatulina, bravo, blloku i Pogradecit është jashtë. 18-17. Godet Malaj shërbimin. Pret Stanford mirë, Bajraktarevic nga vija e dytë, sulmon Kodra, e lënë pa bllok lojtarët e Tiranës. Barazohet rezultati 18-18. Ndërrim tek Ndërrim tek Ndërrim tek Pogradeci del nga loja Bajraktarevic në lojë Olivera da Silva Dhe merr vonesë në këto momente ekipi i Pogradecit ngaqë solli dy lojtare në ndërrim dhe njërën e refuzoi. Korkmaz, Nigmatulina, bravo dhe blloku është jashtë i Pogradecit. Pika e 19 për Tiranën. Ndërrohet përsëri Bajraktarevic me Olivera da Silvën. Nigmatulina në shërbim për Tiranën. Pret Stanford, sulmon Kodra, është jashtë. Sulmi i Kodrës në fundore, 20-18. Nigmatulina në shërbim vazhdon për Tiranën. Pret Johnson mirë. Sulmon Stanford dhe saktë Stanford në atë sulm mbi drejt në pozicionin 4, 20-19. Godet shërbimin Stanford, pret Korkmaz, organizohet Tirana, Brown ngec, e bllokojnë lojtarët e Pogradecit po akoma në lojë, mban Tirana, e kalon topin. Organizohet Pogradeci, Johnson. Barazohet rezultati 20-20 në atë sulm të Johnson me vetëm Brown në bllok. Pret Korkmaz mirë, Nigmatulina, sulmon Brau, bllokohet. 21-20 për Pogradecin në këto momente, seti i dytë. Merr pushim në këto momente trajneri i Tiranës Gorenca, rezultati 21-20 për Pogradecin. Gati për të filluar loja mbas pushimit të Tiranës. Bravo. Tribyk e kalon. Nuk e mban dot në lojë një Bajraktarevic të kalim topit me gishta. Barazohet rezultati 21-21. Godet shërbimin Bravo. Pret Mehmeti. Ngec Kalludra e mban në lojë Tirana e kalon. Përsëri Pogradeci sulmon me Kalludrën që e le pa bllok Stërmilla. 22 20 Godet Kalludra shërbimin, pret Bravo, Nigmatulina, Stërmilla sulmon brenda sulmi i Stërmillës në fundore. Barazohet rezultati 22-22. Stërmilla, pret Johnson, Bajraktarevic Johnson, sulmon dhe është brenda. Sulmi në fundore i Johnson. 23-22 për Pogradecin ndrohet Kodra hyn Ramo. Godet shërbimin Ramo, pret Bravo, Nigmatulina Malaj ngec dhe nuk e kontrollon Bajraktarevic atë ngecje, 23-23. Godet shërbimin Tribyuk. Pret Stanford, Bajraktarevic, Johnson, di drejt, përsëri shpejt. 24-23 Pogradeci. Ndri pushim përsëri tek Tirana. Pushimi i dytë dhe i fundit edhe set të dytë për Tiranën, 24-23 për Pogradecin që ka në këto momente set point. Gati për të rinisur loja mbas pushimit të Tiranës, ndërrohet Tribiuk hyn në Hasaj. Johnson në shërbim për Pogradecin. Korkmaz, Nigmatulin organizon sulmin, Mala e ngec, e mban në lojë Bajraktarevic, organizon sulmin Mehmeti, Stanford, pika e 25 për Pogradecin, mbaron këtu seti i dytë me atë ngecje në mes fushës të Stanford, dhe këtu mbaron seti i dytë 25-23 për Pogradecin, gjendja e seteve shkon 2-0 për Pogradecin që tani ndodhet më afër kësaj ndeshje finale, për ta çuar serinë në ndeshje të fundit në Pogradec dhe të shohim se çfarë do bëjë Tirana në setin e tretë, do reagojë apo jo. Presim dhe të shohim. Pogradeci është 2 sete me 0 në këto momente në këtë takim final, në këtë takim të katërt final. Bëhemi gati për të nisur seti i tretë. Tirana është godet shërbimin, Kodra sulmon pret Fagu. Sulmon Bravo, e mban në lojë Johnson, Bajraktarevic nga vija e dytë, Stanford ngec, pret Fagu, ngec dhe Stërmilla, e mban Kalludra, e kalon Johnson. Sulmon Stërmilla në qendër dhe është jashtë. Pika e parë për Pogradecin. Godet Kalludra shërbimin, nuk pret mirë, bravo, ikën ai top nga kontrolli dhe është pikë direkt nga shërbimi për Pogradecin me Kalludrën. Godet shërbimin Kalludra, ja shërbimi i saj. Pika e parë për Tiranën në këtë set të tretë. Godet shërbimin bravo, ka Bajraktarevic e mban në lojë e kalon Gjata, organizoi Tirana në sulm, ngec Stërmilla, përfiton Gjata, e mban në lojë Tirana, bllokohet Korkmaz dhe pika e tretë për Pogradecin. Kodra godet shërbimin, pret bravo, Nigmatolina, sulmon Tribiuk, Bajraktarevic, sulmon Johnson, shmang bllokun e Tiranës, pika e katërt për Pogradecin. Kodra godet shërbimin. Pret bravo, Nigmatulina, ngec, mal, Preçetaj. Johnson sulmon me të majtën, pa blloket e Tirana. Pika e 5 për Pogradecin. Merr pushim në këto momente trajneri Gorenza për Tiranën. Rezultati 1 me 5 për Pogradecin. Bëhemi gati për të nisur loja. Pas pushimit të Tiranës, ka dalë nga loja Tribiuk, është futur në lojë Garcia Povea. Kodra godet shërbimin, pret Fagu, Nigmatulina, sulmon Korkmaz dhe diagonalja në fundore e Korkmaz është brenda 5 me 2. Godet shërbimin Preçetaj, pret Mehmeti, Bajraktarevic trapsh me Gjatën. Pika e 6 për Pogradecin. Godet shërbimin Johnson, pret Brau, Nigmatulina, sulmon Korkmaz, vijë drejt të saktë. Korkmaz, pika e tretë për Tiranën. Johnson, Bajraktarevic, Kodra nga vija e dytë, pret Fagu, sulmon Korkmaz ngec, e mban në lojë Kodra, Bajraktarevic, Stanford, pika 7 për Pogradecin. Pret jo mirë Brau shërbimin e mban Korkmaz në lojë e kalon Fagu. Pogradeci organizon sulmin, sulmon Stanford, bllokohet, përsëri organizon sulmin, tra, mbrapsht koke ngecja me Kalludrën. Ngec dhe Korkmaz, Bajraktarevic pason për Stanford, Korkmaz, Fagu, Bravo, mban në lojë Gjata, Kalludra, Stanford, e mban Fagu në lojë. Korkmaz dhe pika e katërt për Tiranën. Që ai topi sulmuar për saj nuk gjen kundra kohë bllokun e Pogradecit. Në shërbim Korkmaz, pret Johnson, Bajraktarevic, Stanford, brenda sulmi Stanford, ka shmangur bllokun e Tiranës dhe pika e 8 për Pogradecin. Godet Bajraktarevic shërbimin e gabon ajo. 8 me 5 rezultati për Pogradecin. Mala e godet shërbimin. Pret Mehmeti mirë, Bajraktarevic organizon sulmin, Kodra ngec nga pozicioni 2 e mban Preçetaj. Bravo sulmon, pret Mehmeti. Stanford, gjysmë force luan me bllokun e Tiranës dhe pika e 9 për Pogradecin. Godet Stanford shërbimin, Korkmaz pret mirë, Nigmatulina, sulmon Bravo, e mban në lojë Pogradeci ka prekur rrjetën, Kalludra në bllok. Pika e 6 për Tiranën. Nigmatulina godet shërbimin, pret Mehmeti mirë, Baraktarevic, Johnson, diagonale e saj, Garcia Povea e mban. Kodra dhe merr pikën e 10 me bllokun jashtë të Tiranës, Kodra në atë sulm nga pozicioni 2. Ndërrim tek Tirana, del nga loja Preçeta, hyn në lojë Stërmilla. Godet Kalludra shërbimin, pret bravo mirë. Sulmon Garcia Povea, e mban në lojë Stanford. Baraktarevic, Johnson, pret Fagu. E ngec në fundore direkt atë top. Organizatorja Nigmatulina nuk ka njeri nga ekipi i Pogradecit për ta mbajtur në lojë. Pika 7 për Tiranën. Bravo dhe shërbimin, pret mirë Stanford, Baraktarevic, Kodra sulmon nga pozicioni 2. Shmang bllokun e Tiranës, pika e 11 për Pogradecin. Godet Kodra shërbimin, pret Bravo, Nigmatulina, Stërmilla, pikë për Tiranën, në qendër, sulmon Stërmilla. Stërmilla godet shërbimin, pret Johnson. Trapsh i gjatë s'e mban në lojë Nigmatulina. Garcia Povea bllokohet. E mban në lojë Tirana, Korkmaz pret Stanford. Sulmon Johnson dhe është jashtë. Sulmi Johnson, pika e 9 për Tiranën. Godet Stërmilla shërbimin, pret Johnson mirë, Baraktarevic, sulmon përsëri Johnson, shmang bllokun e Tiranës, pika 12 për Pogradecin. Johnson godet shërbimin, pret Korkmaz, Nigmatulina, Garcia Povea bllokohet e mban në lojë Tirana. Korkmaz përsëri është jashtë. Sulmi Korkmaz. Pika 13 për Pogradecin, 13 me 9. Johnson godet shërbimin e gabon, i ngel në rrjetë shërbimi Johnson. Pika e 10 për Tiranën. Garcia Povea godet shërbimin, pret mirë Stanford, Baraktarevic, sulmon Kodra nga vija e dytë, gabon, i ngel në rrjetë sulmi Kodrës, pika e 11 për Tiranën, 13-11. Garcia Povea godet shërbimin, është ace direkt nga shërbimi, Garcia Povea, pika 12 për Tiranën. Merr pushim në këto momente trajneri Lisha, 13-12, rezultati për Pogradecin. Gati për të rinisur loja mbas pushimit të Pogradecit, në shërbim vazhdon Garcia Povea për Tiranën. Pret mirë Mehmeti, Bajraktarevic, të hapsh me Gjatën, pret Bravo, Nigmatulina, sulmon Garcia Povea, pret Mehmeti, sulmon Kodra e ngec nga vija e dytë, nuk shkon njeri nga lojtarët e Tiranës për ta mbajtur në lojë atë top. Pika 14 për Pogradecin, nuk lexojnë atë ngecje nga vija e dytë poshtë rrjetës të Kodrës, lojtarët e Tiranës. Gjata godet shërbimin e gabon ajo. 14-13 për Pogradecin rezultati. Godet Korkmaz shërbimin, pret Stanford mirë, Bajraktarevic, sulmon Stanford. Pika e 15 për Pogradecin, shmang bllokun e Tiranës në atë sulm, Stanford. Godet shërbimin Bajraktarevic, pret Fagu, Koleci pason për Malajn, e mban në lojë Johnson. Sulmon Stanford, përsëri sulm rezultativ i Stanford, pika 16 për Pogradecin. Bajraktarevic godet shërbimin, Fagu pret mirë, Koleci pason për Garcia po nga vija e dytë pret Johnson. Sulmon Kodra, bllokohet nga blloku i Tiranës, pika 14. Ndërrim tek Tirana, del nga loja Koleci, hyn në lojë Nigmatulina, përsëri Është jashtë shërbimi i Malajt. Pika 17 për Pogradecin. Godet Stanford shërbimin, Korkmaz nuk e pret mirë. Pika e 18 për Pogradecin. 18-14. Merr pushim në këto momente trajneri Gorenza për Tiranën. 18-14 rezultati për Pogradecin. Gati për të rinisur loja mbas pushimit të Tiranës. Stanford në shërbim. Bravo, pret mirë Nigmatulina për Brown, bllokohet e mban në lojë Tirana. Përsëri Bravo, bllokohet, Garcia Povea mban në lojë, Stërmilla e kalon Korkmaz. Bajraktarevic, Johnson dhe pika e 19 për Pogradecin, luan me bllokun jashtë të Tiranës, Johnson. Stanford godet shërbimin, pret Korkmaz, Nigmatulina mezi e mban në lojë, kalon Korkmaz. Ikën topi nga kontrolli Kalludrës. Johnson e kalon dhe ajo, organizohet Tirana sulm, ngec Stërmilla. Sulmon nga vija 2 Stanford e kalon me gishta. Stërmilla në fundore, pika e 15 për Tiranën. 19-15 rezultati për Pogradecin. Godet shërbimin Nigmatulina, pret Johnson, Baraktarevic, pason te ajo, Nuk pret mirë, Nigmatulina e mban në lojë, Korkmaz e kalon, bravo. Organizohet Pogradeci, Kalludra ngec. Pika 20 për Pogradecin, 20-15. Ndërrim tek Pogradeci, del nga loja Kalludra, hyn në lojë Ramo. Rama godet shërbimin, pret Pagu, Nigmatulina, Stërmilla sulmon në qendër, shmang bllokun, pika 16 për Tiranën. Del nga loja Ramo, hyn përsëri në lojë Kalludra. Godet bravo shërbimin. Pret Stanford sulmon. Shpejt Stërmilla shfrytëzon atë top që po vinte i lirë nga ai top i kapur keq nga Stanford, pika 17. Bravo, godet shërbimin. Pret Stanford, Baraktarevic sulmon shpejt Gjata në qendër. Pika 21 për Pogradecin. Sulmi shpejt me Gjatën. Sulmon Kodra, pret me bravo, sulmon Garcia po vjen më saktë ngec ajo e mban në lojë Pogradeci. Nigmatulina, Garcia Povea sulmon dhe pika e 18 për Tiranën të sulm nga pozicioni 2 Garcia Povea që luan me bllokun e Pogradecit. Stërmilla godet shërbimin, pret Johnson mirë, Baraktarevic, sulmon vetë ajo, Tirana mban në lojë, Garcia Povea sulmon, diagonal, nuk e mban dot në lojë, Baraktarevic atë sulm, pika e 19 për Tiranën, 21-19, Stërmilla pret Stanford, Baraktarevic trash me Gjatën që bllokohet e mban në lojë Kodra, por jo Baraktarevic. 21-20 e ul Tirana diferencën nga 4 pikë në 1 pikë, 21-20 dhe merr pushim në këto momente trajneri Lisha. Stërmilla godet shërbimin e gabon ajo e humbet. Shërbimi i saj shkon jashtë, pika 22 për Pogradecin. Ndërrim tek Pogradeci, del nga loja Johnson, hyn në lojë Agolli. Godet Agolli shërbimin, pret Korkmaz, Nigmatolini organizon sulmin, sulmon Korkmaz e mban në lojë Kodra, Bajraktarevic, Stanford, mban Brown në lojë, sulmon direkt, Korkmaz po gabon, sulmi i saj ngel në rrjetë, 23, 20 për Pogradecin, Agolli godet shërbimin. I ikën topi i parë. Korkmaz përfiton Stanford në atë top të lirë. Pika 24 për Pogradecin dhe ka në këto momente 4 match point ekipi i Pogradecit për ta çuar këtë finale për titull kampion në ndeshje të pestë në Pogradec. Agolli godet shërbimin, nuk pret mirë Brau, ikën nga kontrolli, ace direkt nga shërbimi i Agollit, 25-20, mbyllet këtu krejt takimi, 3-0 për Pogradecin dhe këto finale për titull kampion në volejboll për femra do vendosen në finalen e fundit në Pogradec që do zhvillohet ditën e hënë në Pogradec me datë 4. Dhe këtu e mbyllim këtë transmetim për këtë finale të katërt në volejboll për femra. Natën e mirë dhe mirë u takofshim në transmetime të tjera në kanalin e Federatës Shqiptare të Volejbollit në rrjetin social Facebook.